Tre ushtarë Amerikanë u vranë dhe shumë të tjero plagosën, gjatë një sulmi me dronë në pjesën veri lindore të Jordanisë. Presidenti Amerikan Joe Biden, gjatë një deklaratet të dhëmë për shtypë, tha se sulmi kamikaz, u kryu nga grupi militante që mbështetën nga Irani. E ndë jemi duke mbredhur fakte dhe sulmit, Ne e se shkryre nga grupe militante radikale të mbështetur nga Irani, që veprojnë në Syri dhe Irak, të kleroj Biden. Sulmi ndodhi në bromin 27 janarit, ndërsa mediat amerikane raportojnë se u plagosën në rreth 35 ushtarë. Ndërko, televizioni shtetëror jordanes, njoftoj se njëra ndodhi në teritorin e Siris dhe i uatë të jordanis. Ky sulm është i pari kundur trupave Amerikan që nga njësi luftës në Gaza, për shkak të aleantës me mbretin e jordanis, rreth 3.000 trupa amerikanë një në këtë shtetë, ma t Forca kanë kryer shpeshë dashamirë të ndryshme kundër shtetit islamik si dhe grupeve të ndryshme terroriste. Vetëm gjatë muajve të fundit, ushtria amerikane ka goditur një seri objektivash në Irak, Siri dhe Yemen, me qëllim që të pengojë rebelët huthi, që vazhdojnë të jenë një kërcënim për anijet e transportit të mallrave në detin e Kuq.